Përshëndetje miq të Si të Vishemi, ja ku u takuam sërish këtë fundjavë. Këtë herë ne do të trajtojmë një temë mjaft interesante, Si të Vishemi në evente zyrtare. Me mua sot do të jetë një përfaqësuese e bukurisë shqiptare, Seva Qereni. Seva Qereni është një nga përfaqësueset më të fundit të bukurisë shqiptare. E qeshur, lozonjare dhe shumë simpatike në të njëjtën kohë, arrit të vendos në kokë shumë kurora për pak vite. Rrugëtimi i saj nisi në një moshë shumë të vogël dhe gati-gati u finalizua me pjesëmarrjen në Miss Universe Shqipëri. Por nuk ndalet këtu. Bukuroshja 18 vjeçare ka pashtu vite që ushtron pasionin e saj, të qenurit modele që tashmë ishtë kthyer në një profesion. Se va kënaqësi të kemë të ftuar në emisionin Si të Vishemi. Kënaqësi është ime. Ti ke fituar shumë kurore, Misi, në vënde ndryshme. Nuk e di nëse mund më të regosh pak për to, nga ka filluar rrugëtimi jotë për të fituar kurorën? Po, rrugëtimi im ka filluar si fillimisht në Miss Durrësin. Po? Për dhe sa unë jetoj në Durrës. Dhe u zhua për të marrë pjesë aty. Më vonë jam zhidhë për të marrë pjesë në Turqi, në një event shumë të njohë botëror. Nga aty u titullova me një titull shumë të veçantë për atë event. Dhe më pas vazhdova në çdo shtet tjetër që të merja pjesë. Varet se ku do më zilin. Po, dhe meri e fitoj e qmime të ndryshme po, në kompeticion e misi. Po, në Durrës, sa vjeç ke qënë atë ko? 15 vjeç. 15 vjeç, po. Shumë e re në moshë në fakt. Ke fituar një qmime që aty, apo jo? Po. Pra rrugëtimi ka filluar që nga Shqipëria. Po. Deri tani që ke ardhur tek Miss Universe, po. 2016. Përsa i përket Miss Universe, si ka qënë si eksperiencë? Ka qënë një nga eksperiencë në të buka i që nga në pasur. Është një staf shumë i përkryer. Na ndihmonin për çdo gjë, ishim si në shtëpi atë. Të ka rritur si experience, ka qenë një nga experiencat që do ta kujtosh gjithmonë krahasuar dhe me vendet jashtë, sepse ti ke qenë dhe jashtë apo jo? Po. Normalisht ajo ishte një eksperiencë në një shkallë shumë e madhe për mua dhe kam mësuar shumë atë. Ke mësuar shumë, je rritur në fakt, 15-16, tashmë je 18 vjeç dhe ke disa kurora. Si shikon këto kurora misi në favorin tënd, në vijushmëri? Do të jenë në favorin të në sensin që çfarë do gjë që të bësh, ato do jenë aty. Ndoshta nuk janë një lloj profesioni caktuar që e ke CV, por është një titull në fund-fundi. Do krenohesh me to? Po, normalisht do krenohem për to, me to, përderisa modelingu tani është bërë si puna ime, përderisa un kam rreth 3 vjet që merrem me modeling dhe nuk jam shkuar punë asnjë moment. Po profesioni i modelingut, sa larg jesh si profesion? Nuk është se e shoh shumë larg, sepse unë aktualisht merrem me këtë punë. Edhe jam duke munduar më shumë që të hy kësaj rruge, më seriozisht. E mendon që në 30-ta do jesh ende një modele? Apo do konkurosh sërish për një kuror misi? Jo, besoj se jo. E shoh vetëm në një profesion, domethënë. Po, normalisht po. Për çfarë po studion për momentin? Unë sapo mbarova gjimnazi dhe jam duke nisur studimet e larta, të vazhdoj në shkollë profesionale. Për çfarë shkolla profesionale? Shkolla profesionale është për parokërisë etik. Është dega që unë gjej më mirë veten. Ka të bëjmë ndoj biznes familjar, apo është thjesht pasioni jo? Jo, jo, është një biznes familjar. Po përsa i përket veshjes, sa e dhoni ti në blerje, sa shpenzon paga shumë për veshjet e tua? Po, shpenzoj shumë, si çdo femër besoj, se gjitha femërat janë dhëna mbas shopping. Edhe unë jam një ndër to që jam shumë të fiksuara. Pra bën pazar po, fundjavave, bën pazar njëherë në muaj. Jo, nuk është se kam dhënë, kam shumë një ditë që duhet të ikë. Një ditë saktuar, që e ndjen që duhet blesh diçka. Edhe ike, dhe nga një përfundojnë 10. Cila ka qenë gjëja më shtrenjtë që ti ke blerë ndonjëherë? Ose që e mba një ndër tom, nëse mund të më thuash. Nuk është më mend, që kam gjitha kur blej tamamë, kupton, nuk është se jam blerë. Pra shpenzon veshje. Shpenzoj shumë. Cilit stili shndron më tepër? Unë jam shumë casual, jam duhet diçka që më ndihem rehat. Pra i më shon më tepër prakticitetit, po. Materialeve të rehatshme, po, dhe jo thjesht diçka e të dukurit bukur. Po, nuk rri dot kur dukem bukur, ndukesh kur jam keq. Pra zgjidh gjithë ato materiale që janë edhe sportive dhe të rehatshme në njëjtën kohë. Tema e ditës sot më është nëse ti, Seva, merr një ftesë për një event zyrtar. Çfarë do zgjidhje? Domthonjë gjëja e parë që të vjen kokë kur flasim për këtë temë. Prapë ndoj që të jem diçka që të jem rehat. Prapë një gjë rehat. Po. Të çfarë ngjyra do qëndroje? Të thjeshtë besoj ose një diçka bezh, dhe ndërto nuk. Domthonjë do rrihet tek një ezezë, një gri e lehtë ose edhe nude, që është ngjyra e momentit. Nude. Edhe një kuqe, besoj se është mirë të më shkon. Edhe një kuqe. Tek gjatësia ose materiali, ke ndonjë ide?
Jo, zakonisht bëj gjëra të shkurtra, edhe një gjatë rrinë mirë besoj. Ti do duhet të bësh 30 ditë ditën e sotme dhe buxheti që ke është vetëm 150 mijë lekë. Domethënë, në këtë buxhet do duhet të zgjedhësh një veshje të caktuar, flasim gjithmonë vetëm për veshjen, jo për këpucët apo për aksesorët, që ti jesh e ftuar në një event zyrtar. Çdo gjë që duhet të qëndrojë dhe etikës mbi të gjitha. Unë them të nisim nga puna. Kudaj. Tema e sotme është veshja në një pritje zyrtare. Si do të vishej një 18 vjeçare e cila mban në kokë disa kurora bukurie e ftuar në një event zyrtar. Këto evente zhvillohen kryesisht pas orës 8 të mbrëmjes dhe kodi i veshjes është i përcaktuar që në ftesën e marr. Ky kod veshje i qëndron seriozitetit dhe veshjet e të ftuarve duhet të jenë në harmoni, në mënyrë që asnjëra prej tyre mos të marrë vëmendjen e gabuar. Seva ka përpara një sfidë dhe për të parë cila do të jenë zgjedhja e saj, ju mbetet të na ndiqni. Seva, ti më the që qëndrohej më tepër te ngjyrat e errta, te zeza ose tek nude. E para është nude, dhe shumë e këndshme. Ka dhe pak të zezë në pjesën e tek krahët edhe në mes. Po. Është gjëra shumë e bukur edhe prerja. Edhe prerja, por më duket shumë e rehatshme. Lutem, më ndihni pak nga reshti. Është shumë e këndshme, qoftë edhe ja ka V. Që ka është realisht e këndshme. Po, dhe pjesa dekoltes, shumë. Do ishte etike në një ftesë zyrtare. Po, shumë e përshtatshme. Edhe pse ti je në një moshë të vogël, po. Jo, dhe ai të vogël 18 vjeçë, por që jo, them që është serioze që shndron me moshën tënde. Po, kjo është e rëndësishme. Si thua, e bëjmë të zgjedhjen e parë? Po, po. Okej, okay, kjo është zgjedhja e parë. Po tek materiali i radhës, ky fustan i zi si të duket? Te ky? Çfarë? Pa pëtyllë është i lezeqëm, po... Të duket si kur është për mosh pak më të rriturës. Po, plus i materiali nuk është më përqenë shumë të pjesa, e këtu se unë kam shumë vatë. Pra nuk e do këto. Ja. Në regull, e kjo që ka lezeqme. Janë shumë në modë për momentin. Po, janë shumë në modë. Gjithë po, filat e dulë që ka barë nësë është, po, është fokusuar të lullet këtë vitë. Po, duke si kur diçka për një mosh më të madhe, sepse është pak i gjërë kjo. Pak i gjërë dhe lullet. Po, duke diçka pak më të ngushtë. Lullet janë bukura. Do të llogarisim jo vetëm ftesën, pra eventin që kemi, po do të llogarisim edhe moshën tënde mbi gjitha, sepse jeni moshë të re dhe çdo gjë e ngarkuar do ngjande keq tek ty. Edhe kjo prapë është bukur me të thekët, po prapë është për moshë më të madhe. Po, është diku për të 30-ta, 40-ta ndoshta. Po. Duhet kemi parasysh edhe buxhetin që është vetëm 150 mijë lekë të vjetra. Kjo është e rëndësishme. Vërtet mund të jetë materiale të këndshme, mund të jetë shumë bukura, por do të llogaritet edhe çmimi mbi gjitha. Po kjo ngjyrë është e pak, lutem? Po, dhe kjo ngjyrë është e bukur, është e errët, nuk është shumë e errët. Është në formën e një xhakete, po. Por që më pas bashkohet, pra është fustan i vërtetë. Ngjyra është shumë në modë, qoftë edhe kopsat i ka shumë të bukura. Po, shumë të bukura. Pra kjo qëndron për ty. Po. Atëherë kemi zgjedhjen numër 2. Si thua për pjesën e darkës, do ishte nevojshme që ta mbulonim fustanin nga një pardesy e madhe, neutrale ndoshta në ngjyrë? Apo të duket e tepërt? Unë jo. Okej, nuk është as kjo në stilin tëndë. Edhe ajo të është një bukur. Po të fa për këtë? Po, ajo, e kuqe. E kuqe? E kuqe ka shumë bulle dhe në qëndrej të kjo. Êshtë e kënd shpe, me nësë është pak në gjyre fort për moshën tënde? Jo, më më shkon shumë e kuqe edhe më përqin ke prirë e një shika. Pra kjo është gjithë e tretë? Po, se mirë. Mirë, atër, shkojnë dhe unë e provës. Zgjedhja që bëri Seva nuk më dukën ato të duhurat. Them vërtetën, do të ishte pak më kujdesshme tek ngjyrat. Kishim ngjyra të forta, të kuqe, çiklamin, kishim edhe nude. Është në një moshë shumë të vogël, është vetëm 18 vjeçë dhe ka një ftesë zyrtare në dorë. Normalisht duhet të qëndronte tek errta besnike, siç edhe folëm në fillim, ose të paktën të qëndronte tek fustani ngjyrnuk. Wow, kjo është zgjedhja ideale. Shumë e bukur ngjyra, realisht të qëndron shumë mirë. Është pak e gjerë më duket? Po, është pak e gjerë. Ndoshta është një numër më i madh se trupi jot, por gjithsesi. Është një numër më i madh dhe nuk është se. Mendoj se trikëndshëm, ti si ndihesh në të? Jam rehat, është sop e mirë, është sop e rehatshme. Si thash që nuk i dot kur nuk jam rehat. Kjo është sop shumë e mirë dhe unë ndihem shumë rehat. Po prapë është pak e gjerë dhe nuk është se. Ngjyra është tërësisht ngjyra që më përmendesh në fillim, është ngjyra që është shumë në natyrën tënde. Ne i analizojmë gjërat në disa aspekte. Aspekti i parë çmimi. Kjo qëndron brenda çmimit, pra si veshje do qëndronte nëse do kishe këtë buxhet, 150 mijë lekë, do vije në një dyqan dhe do merrje këtë veshje, do largoshe me të, sepse përveç faktit që të pëlqen, është brenda kostos që ti ke në fundit. Takat janë një kombinim shumë i mirë. Realisht, domethënë të përgëzoj përzgjedhjen e takave bashkë me fustanin. Mund të thuash për pjesën e ngjyrave. Nuk mendon se natyralia do të fshehi pak apo të qëndron mirë? Jo, qëndron mirë.
qëndron mirë. Pra, ku do ta vishë tjetër këtë si veshje? Nëse do ta blije, ke shpenzuar shumë për të. Po, normalisht do ta vishë edhe në vende të tjera. Dhe besoj se më shumë do ta vishë në vende që mund të bëhen dark, sesa në ato që mund të bëhen mbas ditës ose në drekë. Pra, vende zyrtare që janë pas orës 8 të darkës, që ta lejojnë këtë lloj veshjeje. Por në idasë në të vishje? Jo, do vishje diçka më të shkurtër. Do doje diçka më të shkurtër. Normalisht jemi aftë erë dhe skepse të veshësh diçka që është nën gjuhë, që zakonisht i veshin mosha 30-40, ose varet dhe nga natura e njerëzit apo jo. Po normalisht, po është diçka zyrtare, të mendoj se duhet diçka më gjatë. Sa do shpenzoje maksimumin për këtë event? Ta, ne kemi tashmë një buxhet, por ti sa do doje të shpenzoje? Nëse dishe në kosto bashkë me këpucët dhe çdo gjë, besoj se te 500.000 lek do ishte normal. Pra 500.000 lek do ishte normal të bëjë një shpenzim. Pra ne të kemi mbajtur te kostoja minimale. Gjithsesi unë të përkëzoj për zgjedhje, realisht me aq buxhet sa pate ke bërë zgjedhjen e duhur. Si e para që është, është perfekte. Sheva, kjo është kombinimi i dytë. Po. Realisht është shumë i këndshëm. Si të duket ngjyra? Mund ta shohësh vetëm pasqyr? Ngjyra shumë e bukur, po mendoj se pjesa e jakës. Nuk të qëndron rehatshëm apo si? Jo, nuk kam rehat. Domethënë ti me këtë veshje vetëm tek pjesa e jakës nuk ndihesh rehat. Po pjesa e dizajnit më duket shumë interesante. Po, do më pëlqen. Ndarja që ka te krahët? Po, shumë e bukur. Qoftë edhe ngjyra blu e errët që ka dhe lulet e vogla. Po. Si përri në fakt është masa jote, të qëndron këndshëm. Po, shumë bukur, më pëlqen shumë. Vetëm problemi që afër te jaka, dhe tash nuk kam rehat. Nuk ndihesh rehat. Po si materialin të rësi, heqim pjesën e jakës. Për vetë jakës, mendo për një moment. Është shumë mirë, jam shumë rehat me këtë. Jo shumë rehat. Por pjesë gjatësie është diku te 3-4 gisht grigju, por sërish qëndron besoj, edhe pse do kemi një jo, event zyrtar përpara. Është pranueshës. Po prap nuk të pëlqen. Jo, nuk e ke komode pjesën e qafës. Do të thashë edhe natyra jote, them tepër që nuk të pëlqen. Mund të rrotullosh një moment lutem? Në qoftë se nuk do të kishë një event zyrtar ose diçka tjetër do blie këtë fustan? Po do blie. Por çfarë ku mund ta përdorim? Do të kemi pjesën e qafës. Okej, mund ta rregulloni me të. Ku do ta vishje? Besoj se është diçka që vishet në shumë vende sepse është pranueshme. Do ta vishë qoftë edhe për një dark? Po. Për të drekuar ndoshta apo jo? Është ngjyra e kuqe është shumë e rëndë besoj në oraret e drekës. Pra 8 e pas do qëndronte sepse dhe shkëlqimi që ka e kuqja vetë si ngjyrë do binte sa do pak. Do të pyesë gjithashtu, ke shumë ngjyra të kuqe në garderobën tënde? Jo, nuk është se kam shumë, janë shumë të pikasura ato që kam. Mund të jem vetëm 2-3 gjëra. Dhe nuk është i përdor shumë. Domethënë je kujdesshme tek ngjyrat e forta. Çfarë ngjyra të forta ke në garderobën tënde? Nuk është se kam shumë. Do më thëmë që ndrohë më shumë të ngjyrat neutrale, si që dhe e folëm në fillin. Dhe kjo zgjidhja e dytë, shoqë, nuk është se është ndër të preferuar e të tua. Jo, nuk është. Gjithsesi mund të ftoj të bësh një sfilat. Në rak. Ja ku mbërritëm edhe tek zgjedhja e fundit. Ky është fustani i tretë që zgjodha. Po, ky është fustani i tretë që unë zgjodha. E di, në fillim pata shumë dyshime për këtë fustan dhe madje mendova që do ishte shumë i papërshtatshëm për ty duke llogaritur moshën, po të them të vërtetën, u pendova për atë çka thash. Është shumë i bukur. Po, gjyra se ky është zgjedhur. Më pëlqen pjesa e dekoltes, ndryshe nga dyshja e parë. Është më e lirë. Po, është më e lirë dhe vjen në formë dhë. Është shumë e rehatshme. Të vë të ndihesh me materialin? Po, shumë, jam shumë rehat. Je rehat. Se duket pjesa e kopsave do të bëhet. Më pëlqen shumë pjesa e kopsave, se bën shumë sy. Dhe realisht janë ngjyra shumë e bukur. Kurse ka një ngjyrë të fortë dhe përdesha unë me blond dhe ngjyra është shumë e bukur e fustanit dhe kombinon të dyja bashkë. Çfarë çiklamin si ngjyrë? Është ajo ngjyra e bukur që realisht kjo të bën të biesh në sy, por që edhe të tregon bukur një të kohë, të tregon këndshëm. Po, është shumë ngjyrë e bukur. Jemi ende brenda kosut, çuditërisht se ky është një fustan që në pamje të parë duket goxha i shtrenjtë. Dhe do të pyesja për pjesën e poshtë të fustanit. Fakti që është pak i gjerë, nuk të bën të ndihesh pak më komode, në sensin që dhe në lëvizje do jesh më rehat besoj. Po normalisht.
Nuk është se kam problem pjesën nëse është i fryr ose jo, nëse është mbas trupit. Jo, them që është më praktik. Po, prapë pak më praktik, përderisa mund edhe kur hece nuk është se të pengon. Do të llogarisim faktin që kur shkon një event zyrtar është e gjatë pritja në fillim, pastaj kalimit e kokteili dhe është shumë çndrim në këmbë. Kështu që do duhet ecësh gjatë gjithë kohës dhe ky do ishte i duhur, i mendoj. Tek ngjyra, do të pyes sërish të njëjtën pyetje. A ke materiale ose fustane të tjera të kësaj ngjyre në garderobën tënde? Jo, nuk kam asnjë. Nuk e, pra kjo do jetë rrisia nëse e zgjedh gjithmonë. Me çfarë kputce do avishe këtë fustan? Besoj se me kputce të zeza që kam është e pranueshme. Me kputce të zeza. Po për bijuteri, mendon se mund t'i lejoje vetes një varse ose diçka tjetër? Po, prapë do besoj se do të jetë një gjë shumë të hollë, pasi pjesa e kopsave nuk mund të lejoj një varse të trashë dhe çka të rënduar. Pra, si dizajn është i thjesht, po thua që gjithë pjesën e rëndesës në thojza e ka tek pjesa e kopsë. Po, të kopsë. E kopsave. Janë 4 kopsa, të 4 janë ngjyrën neutrale, do më thë nuk bjën fare në sy për keq, do thoja, dhe janë vërtet këndshme. Në qoftë se do ta bëje një blerje të tillë, ku do ta vishje tjetër? Përveç se në këtë event zyrtar dhe në evente të tjera. Po, besoj se ndasëm do ta vijesh. Do ta vishje në dasëm. Okej, mraku im u zgjidh. Nuk do shkoj dom, domethënë si blerje. Ndoshta edhe ndonjë dark, ndonjë koktejl prapë qëndron është e pranueshme. Po, është për çdo gjë. Është midis kufirit modernes dhe klasikes besoj. Mirë, atëherë, nuk e di, ke patur 3 kombinime të ndryshme. Ka qenë fustani i parë ngjyrnut, sërish fustani i dytë ngjyrë kuqe me jakën që ty nuk të pëlqen, dhe fustani i tretë ngjyrë çikliamin. Me këtë qëndroje deri në fund. Me veshjen e tretë që është kjo vendos. Vetëm për shkak të ngjyrës apo është i përgjithshit ato kritere që ti kërkoje në fillim? Jam bërë gjitha, pjesa e dekoltetit që më pëlqen. Ndyshe nga ti nga e kuqe që ishte mbyllur. Po. Besoj se ajo tjetra më rrinte pak e gjerë. Kjo është. Pra të favorizon çmimi, të favorizon materiali, të favorizon rehatia mbi gjitha dhe ngjyra. Me këtë do dilje shumë bukur në event, them të vërtetën. Pra kjo është zgjidhja jote definitive, apo jo? Kjo është zgjidhja ime, thonë. Mirë, atëherë unë të ftoj të bësh një sfilat të fundit. Ritëm në fund edhe për sot të dashur miq, sfida në dukje e lehtë edhe gjeturit veshjen ideale për zonjush Çerenit u komplikua gjatë rrugës. Patëm pëlqimin e saj për dizajne të ndryshme, patëm dyshime në përzgjedhje dhe në fund qëndruam me fustanin e bukur në çikliamin me kopsat unike të ngjashme me kristale. Seva u treguaj kujdesshme në shumë detaje, sidomos i qëndroi besnike e buxhetit për 150.000 lekë të vjetra. Tema u realizua me sukses edhe ditën e sotme. Bashk do të takohemi fundjavën tjetër në Si të vishemi si çdo të shtunë në orën 16:30.